Prokuroria e Vlorës ka sekuestruar rreth 6100 metra katror truall, i përkthyer në 24 apartamente të një pallati dhe 32% të një pallati tjetër në qendër të qytetit bregdetar. Shkak janë bërë dyshimet se kjo pasuri është përvetësuar në bazë të dokumentave të falsifikuara. Hetimi nisi nga Prokuroria e Vlorës, bazuar në kallëzimin e dy qytetarëve që pretendojnë pronësinë e truallit. Hetimet ka rezultuar se shtetasi Lavdoshi ka regjistruar mbi bazë dokumenteve të falsifikuara një sipërfaqe truali për rreth 10000 metra katror. Origjina e kësaj prone bazohet në dokument vërtetim pronësie, datë 4 qershor 1993, lëshuar nga përgjegjësi i seksionit të kadastrës pranë Këshillit të Rrethit Vlorë, por bazuar në akt ekspertimi tekniko-grafik, rezulton se ky dokument është i falsifikuar. Prokuroria ka arritur në përfundimin se sipërfaqja e pronës regjistruar është ndarë dhe tjetërsuar me qëllim fshehjen e origjinës së palishme, si dhe është postuar duke përdorur dokumentin e mësipër. Mbi këtë pronë, sipas organit të akuzës së qytetit bregdetar, rezulton se pasi është ndarë në dy truale, janë ndërtuar dy objekte, një pallat 8 katësh dhe një tjetër 11 katësh. Deri tani nuk ka asnjë të arrestuar për falsifikimin e dokumentave të pronësisë dhe tjetërsimin e saj.